Përshëndetje, ky është edicioni informativ në News24, nisim me titujt kryesor. Kryetari i Partisë Demokratike deklaroi se procesi për zgjedhjen e kryeprokurorit përkohshëm është një puç kushtetues, sipas tij kryeprokurori duhet i nënshtrohet vettingut dhe nuk mund të zgjidhet me shumicë të thjeshtë. Basha tha se qëndrimet e ambasadorëve janë fik pas shpine për reformën në drejtësi. Ironizon Rama duke shkruar se s'ka budalla që beson se Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian duan të shkelet kushtetuta. 7 kandidatët zyrtar në garën për kryeprokuror të përkohshëm do të jenë të pranishëm në orën 15 në një seancë dëgjimore në Komisionin e Ligjeve që do të transmetohet live në News24. Qeveria vendos të shpërblej në fund vit gjithë ushtarakët dhe policët që u angazhuan në operacionet për përballimin e përmbytjeve, shpërblim për pensionistët, familjet me ndihmë ekonomike e personat me aftësi të kufizuar. Ambasadori Donald Lu kërkoi nga politika shqiptare të vendos sa më shpejt që zgjedhjet lokale të vitit 2019 të kryhen në mënyrë elektronike për zgjidhur problemet e zgjedhjeve të kaluara. Lu kritikoi majorancën që nuk po e merr me seriozitet këtë çështje. Presidenti Ilir Meta dekretoi ish-kreun e Shish Visho Ajazilika si ambasador të Shqipërisë në NATO, por ende s'ka dekretuar drejtuesin e ri të shërbimit informativ, i cili funksionon me zëvendës drejtor. Presidenti turk Erdogan ka sfiduar Trump duke i kërkuar gjithë botës të njohë Jeruzalemin si kryeqytet të Palestinës, ndërsa kryeministri palestinez Mahmoud Abbas siguroi se këtë jetutje Shtetet e Bashkuara do të përjashtohen nga procesi i paqes. Shtetet e Bashkuara bën një atërheqje përballë Koresë së Veriut duke ofruar fillimin e bisedimeve pa parakushte. Më herët Shtetet e Bashkuara kërkojnë që Penjani të hiqte dorë nga armatimi atomik para uljes në tryez. Ju njoh tani për më gjërësisht. Kryetari i Partisë Demokratike deklaroi sot se procesi për zgjedhjen e kryeprokurorit të përkohshëm është një puç kushtetues. Sipas Bashës, kryeprokurori duhet i nënshtrohet vettingut dhe nuk mund të zgjidhet me shumicë të thjeshtë. Ai akuzoi edhe ambasadorët kur tha se qëndrimet e tyre janë fik pas shpine për reformën në drejtësi. Lulzim Basha përmblodhi me një fjali qëndrimin e Partisë Demokratike për zgjedhjen e kryeprokurorit të ri. Nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë me 3/5 e votave me vetting. Çdo veprim tjetër për Lulzim Bashën do të ishte puç kushtetues, të cilit opozita do i përgjigjet përmes 2 rrugëve, gjykatës kushtetuese dhe protestave. Duhet të theksoj se një mandat i siguruar në shkeljet e kushtetutës është nul, është i pavlefshëm. Do të ndërmarrim çdo hap institucional dhe ligjor, do të vetëdijsojmë partnerët dhe qytetarët shqiptar për këtë puç kushtetues, do të denoncojmë, do të protestojmë. Në kushtet kur qëndrimet e palëve janë larg, Lulzim Basha mbështet vijimin e mandatit të Adriatik Llallës deri në zgjedhjen kushtetuese të pasardhësit të tij. Në kuptimin e vazhdimësisë, parimit të vazhdimësisë institucioneve, siç është konstatuar nga gjithë ekspertët tashmë, sa kohë që një kryeprokuror i ri nuk është zgjedhur apo emëruar, kryeprokurori në detyrë do të vazhdojë të mbajë detyrën, përndryshe ai vetë konsumon një vepër penale. Historia duket sikur po përsëritet dhe ndërkombëtarët janë pozicionuar sërish kundër Partisë Demokratike. Personalisht nuk mund ta imagjinoj që dikush nga trupi diplomatik, kushdo qoftë, t'i kërkoj kuvendit shkel kushtetutën, apo t'i kërkoj kuvendit që mos bëhet vettingu i prokurorit përgjithshëm, sepse kjo do të ishte jo vetëm pa sens, por do të ishte një fik në shpinë të reformës në drejtësi. Qofse i referoni opinionit të Aurelius dhe Obdatit, nuk ka asnjë vlerë, zero vlerë. Me qëra fjala, kërkesa për interpretimi është bërë nga Ulsi Manja në mënyrë private dhe të fshehtë. Lulzim Basha është i bindur se majoranca po nxiton për zgjedhjen e kryeprokurorit të përkohshëm për të fshehur dosjet e krimit, por zgjidhjen e një prokurori të përkohshëm me mbështetjen dhe të huajt. Edi Rama, i cili ndiqte në kohë reale kundërshtarin politik, nxitoi të komentonte në rrjetet sociale. A ka budalla që beson se SBA dhe BE-ja duan prokuror të përgjithshëm për të mbyllur dosjet hetimore duke shkelur kushtetutën? Hajde politik, hajde. Lulzim Basha mohoi të ketë pasur komunikim me Edi Ramën, si dhe la të kuptohet se nuk do të ketë më një 18 maj të dytë. Nuk ka nevojë as për shfaqje, as për ceremonira, as për Facebook, as për tryeza. Reforma në drejtësi është këtu, është në kushtetutë. 1/3 e kushtetutës ka ndryshuar për reformën në drejtësi. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi thotë se ngritja e Këshillit të Lartë të Prokurorisë nuk mund të jetë peng i shoqërisë civile dhe propozon ndryshimin e nenit që përcakton se një kandidat duhet të vijë
nga kjo kategori. Kryemadhi deklaron se LSI do t'i bashkohet qëndrimit Partisë Demokratike për zhvillimin e protestave pasi të jenë mbikur të gjitha rrugët institucionale. Në qoftë se zoti Rama do që të zgjedhë prokurorin e përgjithshëm në mënyrë legjitime dhe ka të sinqert zbatimin e reformës në drejtësi, pra që klasa politike të eci përpara, hajde, tulemi, të ndryshojmë nenin për shoqërinë civile, meqense shoqëria civile për disa vite nuk është e gatshme të japi një kandidat për Këshillin e Lartë Prokurorisë. Ne nuk mund presim shoqërinë civile derisa të jetë e gatshme për të na dhënë një kandidat për të ngritur Këshillin e Lartë Prokurorisë. Kjo është një nga arsyet që mbahet peng. Ju do i bashkoheni në ato frontin opozitar protestave? Patjetër që do bashkohemi, sepse unë nuk mendoj që është në një situatë që Shqipëria po lulëzon. Pavarësisht se shqiptarët kanë filluar të kenë frikë si në kohën e komunizmit për të thënë të vërtetën. Por ne nuk mund të shkojmë në protesta dhe nuk mund të nxjerrim njerëzit në rrugë nëse ne nuk i bindim njerëzit që i kemi zhvilluar të gjitha etapat dhe që kemi ndjekur të gjitha rrugët demokratike dhe ligjore për t'u treguar shqiptarëve që problemi nuk është opozita. Dje ambasadori Amerikan Donald Lu lëshoi një deklaratë shumë të fortë kur tha se duhet jepet fund epokës kur kryeprokurori mbronte politikanët e korruptuar. Nga ana tjetër, Lu siguroi se reforma në drejtësi është në një çast vendimtar dhe ata që thonë se reforma ka vdekur janë të frikësuarit prej saj. Ambasadori Amerikan Donald Lu bëri një ndërhyrje të fortë sot në debatin për çështjen e kryeprokurorit të ri. Pas një postimi disa ditë më parë në faqen e ambasadës në Facebook, Lu zgjodhi të shprehë me zë dhe shqip qëndrimin e Shteteve të Bashkuara. Ai tha se palët politike duhet të lënë mosmarrveshjet dhe të japin fund kohës kur një kryeprokuror mbronte politikanët e korruptuar, duke akuzuar indirekt në këtë mënyrë Adriatik Llallën. I kemi bërë thirrje qeverisë dhe opozitës që punojmë së bashku për të gjetur një vendësues të përkohshëm të prokurorit të përgjithshëm, të cilët i përfundoi mandati pjesëveçar më 7 dhjetor. Të dyja palët duhet të japin fund epokës kur prokurori i përgjithshëm mbron politikanët e korruptuar. Ambasadori ju dha një përgjigje dhe zërave skeptik për reformën e drejtësi. Ai tha se reforma po hyn në një çast vendimtar teksa komisionet e vettingut po përfundojnë çështjet e para. Sipas ambasadorit amerikan, shqiptarët po presin me padurim për drejtësinë, ndërsa ata që kanë frikë janë politikanët. Disa politikanë kanë thënë së fundmi se reforma në drejtësi ka vdekur. Ajo nuk ka vdekur, por mundësia që politikanët e fuqishëm të kontrollojnë dhe manipulojnë sistemin e drejtësisë është pothuajse e vdekur. Sistemi i vjetër i drejtësisë mbronti njerëzit me pushtet dhe pasuri përmes korrupsionit dhe ndikimit politik. Sistemi i ri nuk mund të ketë një prokuror të përgjithshëm që nuk ndjek askund penalisht. Ky vend nuk mund të hyjë në Bashkimin Evropian nëse vazhdon të ketë shkallën më të ulët të ndjekjes penale të krimeve të rënda në Europë. Lu i bëri këto deklarata në klimën e debateve politike që po zhvillohen lidhur me zvendësimin e përkohshëm të kryeprokurorit të Shqipërisë, ku majoranca kërkon bashkëpunimin e opozitës ose paralemron votimin me shumicë të thjeshtë, ndërsa opozita nuk pranon asnjë nga të dyja. Zyrtarizohen 7 kandidatura për prokuror të përgjithshëm të përkohshëm të Shqipërisë: Ferdinand Elezi, Arta Marku, Arqile Koqa, Besnik Muçi, Granit Shahu, Ermira Tafani dhe Artur Selmani kanë dorëzuar dokumentacionin në kuvend. Sot në orën 16 do të zhvillohet seanca dëgjimore me secilin prej tyre, seancë që do të bojkotohet nga Partia Demokratike. Zyrtarizohen 7 kandidatët për postin e prokurorit të përgjithshëm të përkohshëm që do të zvendësojë Adriatik Llallën në krye të organit të akuzës. Për disa ditë me radhë, prokurorë të ndryshëm kanë dorëzuar dosjet e tyre të aplikimit. Në përfundim të këtij procesi, zyrtarisht janë regjistruar 7 kandidatë: Ferdinand Elezi nga radhët e prokurorëve të apelit të Durrës, Arqile Koqa, prokuror në prokurorinë e përgjithshme, Arta Marku, prokurore në Shkodër, Besnik Muçi, prokuror të krimet e rënda, Granit Shahu, prokuror i Tiranës, Ermira Tafani nga prokuroria e Elbasanit dhe Artur Selmani, i cili ka qenë në grupin e prokurorëve të çështjes së vrasjes së Azem Hajdarit. Pas zyrtarizimit të listës së kandidatëve, kuvendi ka njoftuar se seanca dëgjimore me kandidatët
do të zhvillohet të mërkurën në orën 15. Prokurori i përgjithshëm i përkohshëm do të jetë ushtruesi i detyrës së deri në krimin e KLP-s, si organi ngarkuar nga kushtetuta për të bërë zgjedhjen e prokurorit të ri. Opozita ka kundërshtuar zgjedhjen e një kryeprokurori të përkohshëm duke theksuar se kreu i organit të akuzës duhet të zgjidhet në përputhje me kushtetutën. Për këtë arsye burime nga Partia Demokratike bëjnë të ditur se demokratët do ta bojkotojnë seancën dëgjimore me kandidatët. Presidenti Ilir Meta ka dekretuar ish kreun e Shërbimit Informativ Shtetëror si ambasador të Shqipërisë në NATO. Visho Ajazi merr këtë detyrë pas përfundimit të mandatit Leonard Demit dhe pas dorëheqjes nga detyra e tij, akt që u shoqërua me shumë hamendje dhe spekulime. Meta dekreton Visho Ajazin e propozuar nga Rama si ambasador të Shqipërisë në NATO, por ende nuk ka dekretuar kreun e ri të SHISH, që aktualisht po drejtohet nga ish zëvendës kryetari Helidon Bendo. Visho Ajazili ka mbajti detyrën e kreut të Shërbimit Informativ Shtetëror Shqiptar që prej 2012-s, kur u propozua nga ish kryeministri Sali Berisha. Ndërkaq presidenti Meta ka dekretuar edhe disa ambasador të tjerë. Albana Dautlari dekretohet për të qenë ambasadore e Shqipërisë në Strasburg dhe Igli Asani do të jetë ambasador pranë OSBE-s në Vjenë. Ambasadori Amerikan kërkoi nga politika shqiptare të vendosë tani sa më shpejt në mënyrë që zgjedhjet lokale të vitit 2019 të kryen në mënyrë elektronike. Vetëm kështu sipas tij do të zgjidhen problemet e zgjedhjeve të kaluara si blerja e votës, intimidimi i zgjedhësve e të tjerë. Në takimin për teknologji, në zgjedhje, majoranca dhe opozita dëshmuan edhe një herë se nuk janë në një mendje për votimin elektronik. Ambasadori Amerikan në Tiranë, Donald Liu, kërkoi gjatë konferencës për teknologjinë në zgjedhje që politika shqiptare të marrë një vendim tani, sa më shpejt, për futjen e teknologjisë në zgjedhjet lokale të vitit 2019. Sipas ambasadorit, Shqipëria duhet të zbatojë rekomandimet e OSBE-ODIR për të zgjidhur problemet e zgjedhjeve të kaluara. Në 2013 u përpoqëm për një projekt pilot për numërimin e votave. Kishte identifikim elektronik në Tiranë, edhe pse filloi një vit përpara zgjedhjeve. Kishte probleme me të dhënat, me ID-n, zbatimin dhe vonesa. Nëse shqiptarët vendosin të ndjekin një projekt pilot për 2019, do të identifikohen financimet, mekanizmat tani. Nëse prisni verën e ardhshme, do të jetë dështim. Votimi elektronik shmang problemet me letrën. Blerja e votës, intimidimi, mjedisi i papërshtatshëm në nivel lokal dhe qendror, dhe procesi elektronik nuk i zgjidh këto probleme. Duke lënë të kuptohet se përgjegjësia për këtë proces është e majorancës, ambasadori Liu lëshoi edhe një kritik drejtuar asaj. Pasi falenderoi anëtarët e opozitës për prezencën e tyre, për ata të majorancës përdori ironin duke pyetur ish ministrin Çuçi se pse ata janë ende në shtrat. What happened to the majority? I can see 2, maybe 3 members of the majority, and I hope Mr. Çuçi will explain why the others must be in bed today. Fillimisht duhet falenderoj opozitën që merr pjesë në këtë konferencë, por nuk po shikoj shumë deputet të Partisë Socialiste, veç 2 ose 3. Ministri Çuçi do na shpjegojë pse të tjerët janë akoma në krevat. Duhet të di nëse shumica po e merr me seriozitet këtë çështje, sa i takon përdorimit të teknologjisë, pasi është me rëndësi që opozita dhe shumica të përfshihen në këto diskutime. Në këtë takim, bashkëkryetari i Komisionit Parlamentar të Reformës Zgjedhore Bledi Çuçi dhe kolegu i tij opozitës Oert Bylykbashi sërish prerën ndasi detyre sa i takon votimit elektronik. Përdorimi i teknologjisë në zgjedhje nuk garanton besim, nuk sjell besim mes palësh. Përkundrazi, besimi mes palësh politike mund të bëjë të mundur që përdorimi i teknologjisë të sjellë sukses në administrimin sa më eficient të procesit zgjedhor. Në kushtet e Shqipërisë, ku vit pas viti, ne zgjedhje pas zgjedhje ndërtojmë edhe më shumë mosbesim, sigurisht që jemi përpara nevojë për të eksploruar një rrugë tjetër të cilën për të tjerët mund të jetë një luks edhe i panevojshëm, për ne, me sa duket, mbetet një nga rrugët më të rëndësishme për të kthyer besimin publikut. Qeveria vendos të shpërblejë në fund vit gjithë ushtarakët dhe policët që u angazhuan në operacionet për përballimin e përmbytjeve, shpërblim për pensionistët, familjet me ndihmë ekonomike, personat me aftësi të kufizuar. Ministria e Shëndetësisë dhe ajo e Mbrojtjes bën të ditur shumat përkatëse për çdo kategori.
Këshilli i Ministrave u akordoi sot 2.917 efektivëve të forcave të armatosura, si dhe 330 efektivëve të policisë shtetit, të repartit special Renea dhe të reparteve të FNSH-s, shpërblimin financiar për angazhimin operacionet shumta për përballimin e gjendjes krijuar në vend, si pasojë e rreshjeve dhe prurjeve të jashtëzakonshme të cilat sollën dëme të mëdha dhe kërcënuan jetë njerëzish. Me vendimin e sotëm, fondi prej 63.300.000 lek do të shpërndahet në shenjë mirënjohjeje për të gjithë ata efektiv të forcave të armatosura dhe efektiv strukturave të policisë shtetit që u përfshin në operacionin e jashtëzakonshëm përmes cilit përballuam një emergjencë të rrezikshme dhe në veçanti për ata efektiv që ishin në vijën e parë të shpëtimit të jetëve. Kemi vendosur të shpërblejmë me rastin e festave të fundvitit në masën 20.000 lek të vjetra, 79.370 përfitues që trajtohen me ndihmë ekonomike. 67.311 përfitues pjesë e kategorisë së personave me aftësitë kufizuar. Këshilli i Ministrave vendosi të shpërblej në masën 30.000 lek të vjetra kategorinë e personave që përfitojnë pension dhe trajtime të tjera financiare. Konkretisht, kategoritë që përfitojnë nga ky vendim janë 498.242 persona që marrin pension pleqërie, pension invaliditeti, pension familjar dhe qyteti. 132.530 persona që marrin pension sipas ligjit për pensionet e anëtarëve të kooperativave bujqësore. 981 persona që marrin trajtim të veçantë financiar e që kanë punuar në miniera e nën tokë, dhe personat që përfitojnë trajtim të veçantë financiar që kanë punuar në disa ndërmarrje të industrisë ushtarake. 11.876 persona që marrin pension të parakohshëm për vjetërsi shërbimi. 3.037 persona që marrin pension pleqërie sipas ligjit për pensionet e punonjësve që kanë punuar në miniera dhe nën tokë. 2.250 persona që nuk përfitojnë pension, por që trajtohen me shpërblim financiar si veteran të lanç, si dhe personat të cilët marrin vetëm pension të posaçëm për merita të veçanta apo që marrin pension social. Në seancën e sotme të gjyqit ndaj Emiliano Shullazit u kryen ballafaqimet e paralajmëruara mes biznesmenit Ylvi Beqja, noteres Aida Spahiu, shoferit dhe truprojës tij. Me anë të tyre kërkohet verifikohet vërtetësia e deklaratave se kontrata për dhurimin e Volgës nga Beqjat e Shullazi është bërë nën kërcënim. Gazetarja Klodiana Lala ndoqi seancën gjyqësore dhe ne tani do të lidhemi me njëherë me të. Klodi, përshëndetje, linja për ty. Përshëndetje Nisida, për gjatë 120 minutave, gjykata për krime të rënda realizoi 3 ballafaqime të rëndësishme në procesin ndaj Emiliano Shullazit dhe 4 të pandehurve të tjerë. Ballafaqimi i parë ishte mes biznesmenit të penduar dhe bashkë të pandehurit Ylvi Beqja, i cili pretendon se nën kërcënim i ka dhuruar Emiliano Shullazit pro 30% të ish Hotel Volgës. Ai u ballafaqua në seancë gjyqësore me noteren e dursit Aida Spahiu. Në fakt bëhet fjalë pikërisht për këtë kontratë sipas së cilës Emiliano Shullazi bëhet 30% pronar i sipërfaqes së ish Hotel Volgës. Ylvi Beqja pretendon se këtë kontratë ka firmosur nën kërcënim dhe dhunë, nën kërcënimin e armës sipas tij nga Emiliano Shullazi dhe miqtë e tij Gilmando Dani, Indri Qyqja, Endri Xela dhe Blerim Shullazi. Por nga ana tjetër, noterja pretendon se kontrata është lidhur me vullnetin e palëve pra mes Ylvi Beqjas dhe Emiliano Shullazit dhe të pranishëm gjatë nënshkrimit të kësaj kontrate nuk ka qenë asnjë person tjetër. Sipas saj, në asnjë moment nuk ka vërejtur kërcënime mes palëve si dhe qepeni zyrës së saj. Përkundër nga sa pretendon Ylvi Beqja, ka qenë i hapur dhe jo i mbyllur sikurse thot biznesmeni i penduar. Në fakt, gjykata u lexoi deklaratat të dy personave që do të ballafaqoheshin. Aida Spahiu tha se gjithçka ka deklaruar i qëndron me përpikmëri, se kontrata është nënshkruar me vullnet dhe në praninë e dy personave, si të pandehurit Emiliano Shullazi, ashtu edhe biznesmenit Ylvi Beqja. Ylvi Beqja tha vetëm me një fjali që noterja Aida Spahiu, edhe pse nën betimin e gjykatës është duke gënjyer. Ai tha se ka prova dhe fakte që është takuar me të në Durrës, më fal, në afërsi të Rinasit, pra jo ka udhëtuar nga Durrësi në afërsi të Rinasit dhe ka pamje të kamerave të sigurisë së hotelit ku ata janë takuar për të
të biseduar pikërisht për kërcënimin që ishte ushtruar nga Emiliano Shullazi. Nga ana tjetra i kërkoi prokurorisë që të merren të gjitha qelizat telefonike të noteres për të konfirmuar pikërisht faktin që ai është kërcënuar dhe e ka nënshkruar kontratën në shantazh. Ballafaqimi i dytë ishte mes Ylvi Beqas dhe ish truprojës së tij. Të dyja palët nga njëra anë ish truproja tha se u qëndron pik për pik gjithçka ka deklaruar dhe se asnjëherë nuk ka vërejtur ndonjë shenjë tensioni apo që Ylvi Beqa i ke thënë se është kërcënuar nga një person, por nga ana tjetër Ylvi Beqa pretendon se ish truprojës i ka referuar fakte dhe prova konkrete se kërcënohej nga Emiliano Shullazi dhe miqtë e tij. Ndërkohë ballafaqimi i fundit ishte me Besnik Musaj, Besnik Musaj dhe noteres Aida Spahiu. Besnik Musaj është njëherazi shoferi Ylvi Beqas, tashmë me statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë dhe nga ana tjetër vëllai i bashkëjetueses së Beqas. Ai tha se është pikërisht ndriçyqja ai që ka mbyllur qepenin e noteres Aida Spahiu, pra të zyrës së noteres Aida Spahiu, dhe në kërcënim është nënshkruar edhe kontrata. Pikërisht tu ka patur debate sepse noterja këmbguli në të njëjtat fakte dhe prova. Sipas saj, kontrata është nënshkruar me vullnetin lirë të palëve dhe aty nuk ka qenë i pranishëm askush tjetër përveç Shullazit dhe Ylvi Beqas. Pasi ka përfunduar seanca e cila në fakt të shoqëruar me tone të forta, me debate, me akuzat të ndërsjella dhe sigurisht duke u përmendur edhe fjalë të tilla si romanticizëm apo sofizma, pati edhe një debat të ashpër, madje një moment i pandehuri Emiliano Shullazi kërcënoi prokuroren Elisabeta Ymeri duke i thënë që unë kam inqizime që ju si prokurori keni mësuar dëshmitarët, pra e kishte fjalën për Ylvi Beqan dhe Besnik Musaj, të thonë pikërisht të fjalë që tha në seancën e sotme gjyqësore. I menjëhershëm ishte reagimi zonjës Ymera, i cili kërkoi Emiliano Shullazit të paraqitej në prokurori përmes mbrojtësve të tij dhe vetë personalisht duke u shoqëruar nga forcat e policisë së bugjeve dhe të bënte denoncim për çdo provë apo fakt që kompromentonte hetimin dhe gjykimin. Por Shullazi u përgjigj se nuk ka asnjë besim te kjo prokurori e për këtë arsye ai në bashkëpunim me avokatët, pra i ndihmuar nga ana juridike, kërkoi të ndryshohet masa e sigurisë ndaj tij dhe të pandehurve të tjerë. Kërkesë kjo e paraqitur disa herë radhasi, por që sigurisht u rrëzua nga gjykata për krime të rënda. Por nisit. Faleminderit Klodi për informacionin që përcolle. Faleminderit juve. Rikthehemi vijoj me lajmet. Gjykata e krimeve të rënda vendos të ndaloj daljen jashtë Shqipërisë ish ministrit brendshëm Sajmir Tahiri duke i bllokuar pasaportën dhe kartën e identitetit ashtu siç kishte kërkuar prokuroria. Avokati Max Haxhia e quajti vendimin të pabazuar në ligj, pasi sipas tij për Tahirin nuk ka asnjë fakt të ri. Avokati bëri të ditur se vendimi do të apelohet. Gjykata e krimeve të rënda vendosi masën e sigurimit të ndalimi i daljes jashtë shtetit për ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri. Vendimi u mor pasi ishte prokuroria e krimeve të rënda që kërkoi këtë masë sigurimi për ish-ministrin e brendshëm. Sajmir Tahiri është person në hetim nga prokuroria, pasi emri i tij është përmendur në dosjen e prokurorisë italiane në përgjimet e bandës së Habilajve. Me këtë vendim, Tahirit i bllokohet pasaporta dhe ka të pamundur lëvizjen e tij jashtë vendit. Avokati Max Haxhia cilësoi vendimin e gjykatës të pabazuar në ligj, pasi sipas tij për Tahirin nuk ka asnjë provë të re. Nuk ka absolutisht asnjë fakt të ri që gjykata duhet të iniciojë dhe aq më tepër që gjykata të merrte masa për marrjen e një mase të tillë sigurimi siç është ajo ndalimit. Ajo masë është si kofini mas të vjelave. S'ka absolutisht asnjë efekt, asnjë impakt dhe nuk i shërben fare hetimit të çështjes për t'i dalë të vërtetë deri në fund. Avokati Tahirit bëri të ditur se vendimi do të apelohet. Jo vetëm që jemi në dispozicion të hetimit edhe të gjykatës, po do të organizojmë dhe të angazhojmë të gjitha mjetet procedurale që na jep ligji për të kundërshtuar këtë vendim që është sa absurd aq që është akt dhe absolutisht i pabazuar në ligj. E para që është edhe e fundit ka një argument të vetëm që kjo mas nuk përshtatet me qëllimin që ndjek hetimi. Kujtojmë se pak javë më parë Tahiri udhëtoi jashtë shtetit ku siç u mësua vizitoi baban e tij të sëmur të shtruar në një spital në Gjermani. Ministri italian i drejtësisë Andrea Orlando nuk ka pranuar të bëjë asnjë koment mbi dosjen Habilaj që po hetohet në Itali. Ai është shprehur se nuk mund të komentojë hetimet edhe vendimet e drejtësisë të asnjë vendi. Orlando ka konfirmuar mbështetjen për integrimin në Bashkimin Evropian, por theksoi se reforma në drejtësi duhet të japë rezultate. Ministri italian i drejtësisë Andrea Orlando nuk ka pranuar të japë asnjë koment në lidhje me dosjen Tahiri. I pyetur nga gazetarët nëse bashkë me vizitën në Shqipëri ka sjellë dokumente të reja për çështjen, ai tha se nuk komenton hetimet dhe vendimet e drejtësisë. Roli i u shpreh Orlando është thjesht shkëmbimi i informacioneve.
Ministri italian rikonfirmoi edhe njëherë mbështetjen e Italisë për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por theksoi se reforma në drejtësi duhet t'jap rezultate. Non commento le azioni della magistratura italiana. Nuk komentoj veprimet e magjistraturës italiane, imagjinoni nëse mund ta bëj këtë, pra aq më pak nuk mund ta bëj këtë me vendimet e magjistraturës shqiptare, pra. Detyra jonë dhe pra funksioni ynë është që shkëmbimet midis magjistraturave të zhvillohen në mënyrën sa më të mirë dhe jo pra të gjykojmë në vend të gjyqtarëve apo të hetojmë në vend të prokurorëve. Pra nuk duhet bëjmë detyrën e tyre. Italia mbështet fuqimisht procesin e integrimit të Shqipërisë pra në Bashkimin Evropian. Mendojmë zgjedhjen që ka bërë Shqipëria pra për të bërë reforma si shumë ambicioze dhe kjo përkon me ato hapat edhe me ndërtimin e shtetit të së drejtës pra dhe përkon me hapat për çeljen e negociatave. Do të jetë shumë e rëndësishme që gjithë këto veprime pra të reformës çfarë rezultatesh do të japin brenda 6 muajve të parë të vitit që vjen pra. Ministre e jone drejtësisë Tilda Gjona i tha se u nënshkrua një memorandum bashkëpunimi mes palëve, ku prioritet mbetet zbatimi sa më mirë i reformës në drejtësi. Pjesë e marrëveshjes është forcimi më teshëm i bashkëpunimit gjyqësor, kryesisht në fushën penale, ndërmjet dy vendeve tona, me qëllim luftën kundër krimit organizuar, si dhe zbatimin e vendimeve të gjykatave të huaja për sekuestrimin dhe konfiskimin e pasurive të palishme. Sigurova ministrin Orlando për mbështetjen e qeverisë shqiptare dhe ministrisë që përfaqësoj për ngritjen dhe vënien në funksion të plot të institucioneve të pavarura të parashikuara nga reforma në drejtësi. Çka tregon qartë vullnetin e palëkundur të qeverisë sonë për të çuar përpara reformën në drejtësi dhe të gjitha reformat e ndërmarra deri tani. Gjona i theksoi se bashkëpunimi konsiston edhe në reformën në burgje, luftë kundër krimit organizuar dhe terrorizmit. Policia italiane ka vënë pranga 2 të rinj shqiptar në akuzën e trafikut të drogës. 2 shqiptarët arrestuar Fabian Gjergji, 28 vjeç, dhe Klesti Qose, 29 vjeç, trafikonin sasi të mëdha droge në qytetin e Polinos. Policia zbuloi një sasi të konsiderueshme heroine të fshehur në një pajisje shtëpiake dhe më shumë se 3.5 kg marijuan gjatë kontrollit në banesën e tyre. Mediat italiane shkruajnë se 2 shqiptarët kanë përdorur një rrjet aktiv në Salento që shfrytëzonte trafikun e drogës nga Ballkani. Sipas hetimeve të zhvilluara nga policia në Polino, 2 shqiptarët kishin udhëhequr, organizuar dhe menaxhuar transportimin dhe shpërndarjen e sasive të mëdha të substancës narkotike në periferinë e Casertas. Zbardhet ngjarja ku u plagos 23 vjeçari Denis Brahimi në hyrje të Orikumit pas ditën e së martës, si edhe identifikohen 2 autorët e ngjarjes. Policia e Vlorës shpall në kërkim 23 vjeçarin me iniciale GC, si edhe 33 vjeçarin GB. 2 autorët e dyshuar të ngjarjes, pasi qelluan me armë zjarri ndaj 23 vjeçarit, u larguan nga vendi i ngjarjes me një automjet tip Volkswagen. Nuk kaloi shumë dhe policia gjeti automjetin të braktisur në vendin e quajtur Çipaj, në aksin rrugor Orikum Llogara, por pa mundur të arrestojë autorët. 23 vjeçari Denis Brahimi u transportua në spital me plagë në këmbë dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Sipas hetimeve paraprake, plagosja ka ndodhur për motive të dobta. Përveç automjetit përdorur nga autorët, policia sekuestroi në vend ngjarje edhe një gëzhoj armë zjarri të kalibrit 7.62 mm. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në një kopër shtetëror në Korçë, ku një edukatore është dhunuar fizikisht nga drejtoresha. Sipas edukatores Suzana Brahimllari, drejtoresha e ka dhunuar në prani të fëmijëve. Skandali vazhdon në spitalin e qytetit me sjellje brutale të shefit të urgjencës ndaj gazetarëve. Një edukatore kopshti në Korçë është dhunuar fizikisht nga drejtoresha e institucionit. Ngjarja është shënuar në prani të fëmijëve në institucionin parashkollor shtetëror të qytetit. Sipas edukatores Suzana Brahimllari, drejtoresha prej kohësh e dhunonte psikologjikisht. Të martën dhuna u shndrua në fizike, kur drejtoresha Laureta Aslani pretendoi se një prej prindërve ishte ankuar për sjelljen e edukatores duke i dërguar asaj një letër. Edukatorja i ka kërkuar drejtoreshës të fotokopjojë letrën, pasi prindi i cili supozohet se kishte shkruar atë, ja kishte mohuar edukatores këtë fakt. Ajo më zuri deri në drejtorisë, më goditi, më troqi zvarr në përshkallë, nuk ishte asnjë dëshmimtar, shpëtova nga duart, më ka bërë tërshenja dhe futem në klasë. Në klasë ishin fëmijët, na bërtitim sosja tjetër, ju lutem se po dhunojnë fëmijët, vazhdonte të më tërhiqte,
Prej përparse hyri dhe në klasë, fëmijët u tmerruan. I thash ta mbyllim me kaq, të fotokopjoj unë fletën, i thash, dhe i mbyllim këtu, shiko si më ke berë tërgjak, i thash. Pasi mori ndihmën mjekësore në spital, edukatorja denoncoi në polici drejtoreshen Laureta Asllani, por policia nuk mundi ta gjejë këtë të fundit. Ngjarja në fjalë u shoqërua edhe me një incident tjetër, kur edukatorja Suzana Brahimllari ndodhi në spital për të marrë ndihmë nga bluzat e bardha. Gazetarët tentuan të flasin me të, por u penguan nga shefi i urgjencës në spitalin e Korçës, Dimitër Samara, i cili i fye rënd dhe i nxori forcërisht jashtë gazetarët. Po kur të them unë që duhet të dalësh jashtë edhe mos reziston. Ti po reziston? Ti po reziston? Edhe unë të marrë të ndje për kralë. Si mos rezistoj, nuk të rezistoni, kur të në urgjencë, ka mundësi të dimi jashtë. Tashme, ky gjykim në nivelin arsimor ka filluar, me thirrjen e Komisionit të Etikës dhe të Disiplinës në institucionin arsimor ku ka ndodhur, me njerë do të thirret Komisioni Etikës dhe Disiplinës nga Drejtoria Arsimore kur të ketë marrë përfundimet e Komisionit të institucionit arsimor, dhe këtu do vendosim pasaj për të marrë masat për të dyja protagonistet. Ligji parashikon që nga këshillimi, vërejtja, paralajmërim për pushim dhe pezullim. Duhet ta thosha pak më para pezullim. Drejtoria e Shërbimit Spitalor Korçë reagon pas videos publikuar ku mjeku i urgjencës Dimitër Samara ofendon gazetarët për të mos intervistuar edukatorën e dhunuar Suzana Brahimllari. Drejtoria e Shërbimit Spitalor Korçë në një deklaratë për media pretendon se gazetarët nuk kanë patur autorizim për të intervistuar pacientin. Në reagim thuhet se intervista e pacientit, i cili ishte duke marrë trajtim mjekësor për bën shkeljet ligjeve, rregullores institucionit edhe etikës në punë. Në këtë kushte, sipas drejtorisë së Spitalit Korçë, mjeku ju kërkoi gazetarëve të qëndrojnë jashtë ambienteve të shërbimit të urgjencës. Pasi ju ka kërkuar disa herë me mirësjellje të largohen për të mos penguar punën, mjeku roje në kushtet e ngarkesës në punë, gjatë komunikimit të tij me gazetarët, ka shfaqur elemente të thyerjes së etikës në komunikim, thuhet në reagimin e drejtorisë së Shërbimit Spitalor Korçë, për të cilën ka nisur edhe një analizë ngjarjes. Tirana do të ketë një autoambulancë dhe sallë të re operative të shërbimit të urgjencës në saj të ndihmës nga Fondacioni Zviceran për Inovacionin. Kryebashkiaku Velia i vlerësoi të gjithë ata punonjës që shërbejnë dhe sakrifikojnë për të tjerët, ndërsa njoftoi shpërblimin e fundvitit për gjithë punonjësit e Bashkisë Tiranë. Tirana do të ketë një sallë të re operative të shërbimit të emergjencave dhe një autoambulancë me pajisje të teknologjisë së fundit, në mbështetje të sistemit të shërbimit të urgjencës mjekësore. Kjo u bë e ditur nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj, i shoqëruar nga ambasadori i Zvicrës në Shqipëri Kristof Graf, të cilët morën pjesë në përurimin e sallës së re dhe autoambulancës që do të shërbejë 24 orë në 7 ditë të javës. Një nga gjërat e para është respekt për ata që shërbejnë. Si ajo pakicë e shoqërisë tonë që del nga komforti vet, del nga rehatia vet për të sakrifikuar për tjerët. Edhe unë besoj që ne kemi nevojë për këtë kulturë në kombin tonë. Edhe më vjen keq ta them, po ende nuk kemi aty. Është shtuar respekti për uniformën e policisë, është shtuar respekti për uniformën e zjarrfiksit, është shtuar respekti për bluzën e bardhë të mjekut, po ende nuk kemi aty. Kryebashkiaku Veliaj dha dhe një lajm të mirë për të gjithë punonjësit e Bashkisë së Tiranës, të cilët do të përfitojnë shpërblim për festat e fundvitit. Edhe këtë fundvit ne do të japim një shpërblim për gjithë punonjësit tanë të Bashkisë Tiranës, po sidomos ata të emergjencave, jo se parat bëjnë diferencën, por për treguar që për ne sakrifica njerëzore në fakt është po aq e dobishme, në mos më e dobishme se sa gjithë infrastruktura, se sa pusetat, se sa pemët, se sa ndriçimi, që e bën një qytet më të mirë, po jo aq të mirë sa ajo që na përmirëson zemrën, mendjen edhe gjithë kushtet e tjera ku jetojmë. Shërbimet e eras në Tiranë ofrohen falas për çdo qytetar pa dallim, mbështetur nga donacione vullnetare. Me 10 vota kundër dhe 5 pro, socialistët rrëzuan dekretin e presidentit Ilir Meta që kthente për rishqyrtim ligjin për tarifat gjyqësore. Opozita akuzoi shumicën për 10 fishim, madje për 100 fishim të tarifave për qytetarët dhe u përplas me socialistët edhe për çështjen e kryeprokurorit të ri. Mazhoranca rrëzoi dekretin e presidentit që kthente për rishqyrtim ligjin për tarifat gjyqësore, duke shënuar edhe përplasjen e parë publike me kryetarin e shtetit. Atëherës, kush është pro dekretit? 5 pro. Kush është kundër?
10 kundër, rrëzohet dekreti i presidentit. Opozita akuzoi socialistët se po shumë fishon tarifat për të pamundurit që duan drejtësi, por relatori Bashkim Fino u përpoq të zbuste situatën, duke bërë publike shifrat se sa do paguajnë shqiptarët për një gjyq. Tarifat rriten në mënyrë drastike, nga 10 fish deri në 100 fish. Jo, ma jo. Nuk bëhet për të mirë qytetarëve. Bëhet për t'i rrjepur lëkurën qytetarëve. Kufiri minimal për të hapur një proces gjyqësor në shkallën e parë do jetë 1.000 lekë. Kufiri minimal për të vazhduar në shkallën e dytë do paguash 20.000 lekë, pra 2.000 lekë. Pra në total, qytetari, nëse paguante 30.000 lekë të vjetra për shkallën e parë dhe 2.000 lekë të vjetra për shkallën e dytë, sot qytetari me një shpërndarje me këtë ligj që ne kemi bërë do paguaj po prap 30.000 lekë të vjetra për të dyja shkallët, dhe shkallën e parë dhe shkallën e dytë. Ajo që habiti të pranishmit në sallë ishte pohimi socialistit Alket Hyseni. E para niveli minimal i taksës së shullur. Në fakt ne edhe për oligarkët kemi menduar, se ne mendojmë për 2 shtresat, me lejotë. Dhe këta janë shumë kontradiktorë. Ore do të merrni qëndrim se oligarkët janë njerëz të nderuar. Niveli maksimal është për 20 milion lekë, pra ne jemi ulur në të dy kufit. Dekreti presidencial nuk ishte përplasja e vetme mes opozitës dhe shumicës në Komisionin e Ligjeve. Demokratët paralajmëruan socialistët për pasojat e zgjedhjes së njëanshme të prokurorit të ri. Nuk ka kushtetuta prokurorët përgjithshëm përkohshëm. Unë po e them mos e çoni opozitën në cep. Se po e çuat në cep, pastaj rrugët nuk janë ato që duan as qytetarët, nuk janë ato që duan as partnerët tanë ndërkombëtar. Të majtët lanë të kuptohet se përsa kohë opozita refuzon ftesën për dialog do të vijojë vetëm në zgjedhjen e kreut të ri të organit të akuzës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve gjobiti me 9 milion lekë 7 parti politike që nuk deklaruan shpenzimet e fushatës së 25 qershorit. 3 partitë e mëdha PD, PS dhe LSI morën gjobën prej 1 milion lekësh. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve informon opinionin publik se nuk pati shtyrje të vendimarrjes apo shtyrje të afateve ligjore, por në përfundim të shqyrtimit vendosi sanksione administrative, gjob, për të gjitha subjektet zgjedhore të cilat rezultonin se nuk kishin respektuar ligjin. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi sanksionin administrativ në masën 2 milion lekë për subjektin Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Sanksionin administrativ në masën 2 milion lekë për subjektin Sfida për Shqipërinë. Sanksionin administrativ në masën 1 milion lekë gjobë për Partinë Demokratike. Sanksionin administrativ në masën 1 milion lekë për subjektin Partia Socialiste. Sanksionin administrativ në masën 1 milion lekë për subjektin Lëvizja Socialiste për Integrim. Sanksionin administrativ në masën 1 milion lekë për subjektin Partia Social-Demokrate dhe sanksionin administrativ në masën 1 milion lekë për subjektin Partia Aleanca Demokristiane e Shqipërisë. Koncensioni i skanimit në dogana Rapiskan pritet të nënshtrohet një hetimi nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë. Kërkesa ka ardhur nga kryetari i Komisionit të Ekonomisë, sipas të cilit aktualisht janë zbuluar fakte të reja që tregojnë se ka patur abuzime. Kryetari i Komisionit të Ekonomisë Erion Braçe nëpërmjet një shkrese i është drejtuar Ministrit të Financave Arben Ametaj, ku i kërkon që të hetojë të gjitha procedurat e përzgjedhjes së koncensionit të skanimit të Rapiskan, si dhe transaksionin e shitjes së aksioneve. Jam i detyruar të drejtohemi shkresë zyrtare Ministrit të Financave për Ekonominë dhe Financat për të nisur hetimin e menjëhershëm të gjitha të dhënave, fakteve, të dala në publik gjatë ditëve të fundit, në mbështetje të dyshimeve tashmë të konfirmuar për praktika korruptive në procedurën e ndjekur për dhënien e këtij koncensioni. Për Erion Braçen, ka dyshime të forta se pas kësaj fshihen interesa korruptive të kryera nga qeveria Berisha. Është memo e ish ministrit të Financave, zotit Rivan Bota, drejtuar ish kryeministrit Sali Berishës, ku e vënë në dieni pikërisht të fakteve që unë sapo ju thash. Në mënyrë të qartë, i thot që ka diferenca të mëdhaja nga në terma financiare, nga propozimi i pakërkuar deri tek kontrata. Braçe shpjegon edhe faktin se përse nuk i është drejtuar prokurorisë për rastin në fjalë. Asgjë nuk e pengon Prokurorinë e Republikës që në mënyrë proaktive të fillojë hetimin për këtë çështje. Nëse s'kan dokumenta, vijem në dispozicion të tyre të jap të gjithë dosjen me firmë, me vull, të njomë, të pa njomë si të duan.
Pak ditë më parë në mediat ndërkombëtare, përfaqësuesi një kompani investimesh, pas një investigimi të kryer, doli në konkluzionin se kjo kontratë koncesionare ishte fituar në Shqipëri nëpërmjet rishfetit, shumaj të cilit arrinte në miliona dollar.